tani të gjithë këto përgjigje unë nuk e se dua jap, thjesht po kërkoj u jap. Përfundimisht çfarë kërkova gjykatës? Po. Që normalisht e akuzuar ose klientja ime të jetë pa mas ose në ndryshim nga arresti në shtëpi të jepet një detyrim paraqitje duke qenë se është prind fëmije, një fëmijë 12 vjeçar dhe është e vetmja dhe ka një nën të sëmurë në shtëpi. Plus që është e vetmja person që sjell të ardhurat në shtëpi dhe prekzin, por gjykata nuk e pranoi, do vazhdojnë në hetimin gjatë gjithë kohës me arrestin në shtëpi. Është ai autori i videos? Më falni, të tjerat jo. Jo, të tjerat nuk jam autorizuar se jemi akoma në fazën e hetimeve. Jo, absolutisht. A ka tentuar të largohet Almakaçi? Jo, absolutisht. Nuk ka rënë sepse ka një vit 12 vjeçar. Më falni, no comment tjetër. A ka rënë ndjaja në gjykatë? Dha një deklaratë.